Ish-ministri i Drejtësisë dhe ish-prokurori Mihajlo Manevski ka dërzuar kallëzim penal në Prokurorinë Themelore Publike kundër 5 zyrtarëve të qeverisë për rastin Bechtel dhe Enka. Zyrtarët e paditur nga Manevski janë kryeministri Dimitar Kovacevski, zëvendës kryeministrat Artan Grubi dhe Bojan Maricic, ministri i Transportit dhe Lidhjeve Blagoj Bashfarski dhe drejtori ndërmarrjes së rrugëve publike Ejub Rustemi. Si shkruhet në kallëzimin e paraqitur penal, personat e përmendur kanë kryer vepër penale të keshpëdënimit të detyre zyrtare nga paragrafi 5 i neni 353 të kodit penal. Si pas këti neni, personat i kanë shkaktuar dëm të madh material buxhetit të Republikës së Maqedonisë, për çka parashikohet të dënim me burg prej së paku 5 vjet ose maksimumi 20 vjet. Në dosjen e kallëzimit penal prej 27 faqesh, Manevski jep shumë detaje për rastin, për të cilin fillimisht duhet të vendos kreu i Prokurorisë Publike të Shkupit e Gavril Bubevski, i cili mund të zbatoj, të refuzoj ose t'ja kaloj Prokurorisë përgjithshme. Manevski ishte ministri i drejtësisë për gati një dekadë të tërë në kabinetin e ish-kryeministrit Nikola Gruevski.